Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Maqedonia e Veriut më 28 janar pritet të ketë qeverinë e saj të parë me një kryeministër shqiptar. Talat Xhaferi, aktualisht nën kryetari i parlamentit, pritet të marrë drejtimin e kabinetit qeveritar që do të përgatisë vendin në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të parashikuara për në muajin maj. Me largimin e tij nga drejtimi i kuvendit, koordinatori i grupit parlamentar të LSDM-s, Jovan Mitreski, pritet të marrë funksionin e kryeparlamentarit. Votimi për kryetarin e ri të kuvendit, siç bëjnë të ditur socialdemokratët, do të bëhet muajin e ardhshëm. Ndërkohë nuk dihet nëse VMRO DPMN do të pranojë ftesën për të marrë pjesë në një qeveri teknike. Krah zgjedhjeve parlamentare pritet të votohet edhe për presidentin e Republikës. Raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale do të mbahet në 24 prill, ndërsa raundi i dytë më 8 maj. Ambasada amerikane në Tiranë konfirmon mbështetjen për prokurorin special kundër korrupsionit. I ngarkuari me punë i ambasadës së SBA-s në Tiranë, David Wisner, në një intervistë ekskluzive për gazetën Panorama, në ditën ndërkombëtare të luftës kundër korrupsionit deklaron se SPAK po qëndron në lartësinë e atij mandati, po shohim më shumë rezultate, po i vjen fundi pandyshueshmërisë. I ngarkuari me punë i ambasadës së SBA-s premtoi se do të vazhdojnë sanksionet non grata për të korruptuarit. Ndërkombëtarët vijojnë përpjekjet për organizim në një tjetër raundi i bisedimesh mes Kosovës dhe Serbisë. I dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak njoftoi për arritjen e një marrëveshje në mes të Kecit dhe Elektroserverit për furnizimin me energji elektrike në komunat në veri të Kosovës. Duke mbyllur javën me lajme të mira, dy kompanitë nënshkruan kontratën e shumë pritur komerciale. Ky është një hap i rëndësishëm në zbatimin e udhërrëfyesit për energjinë të lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe nënkupton progres në rrugën e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Më konkretisht, Elektroserver do të fillojë furnizimin me energji elektrike për 4 komunat veriore të Kosovës me shumicë serbe, gjë që do të jap fund praktikës aktuale të parregulluar, shkruan Miroslav Lajçak. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Dy aksidente të rënda rrugore tronditën në orët e para të mëngjesit Kosovën dhe Shqipërinë. 14 mjete u përfshin në një përplasje në autostradën Ibrahim Rugova në fushë Kosovë. Sipas policisë Kosovës, ngjarja ndodhi rreth orës 6:50 minuta. Dyshohet se përpasoi ka patur dhe të lënduar. Uniformat e policisë bëjnë thirrje për kujdes gjatë drejtimit të mjetit për shkak të ngricave dhe mjegullës në këtë periudhë të vitit. Ndërsa në Shqipëri, 6 automjete u përfshin në një tjetër aksident masiv në rrugën e Kombit, pranë fshatit Blinisht. Sipas burimeve policore, dy persona janë lënduar ndërsa nuk ka patur viktima në njerëz. Lehtësojnë kushtet për furnizimin me gaz në Europën Qendrore dhe Juglindore. Në Serbinë Jugore fillon nga puna një tubacion i ri i gazit që lidh vendin ballkanik me Bullgarinë. Ceremonia hapjes në kryqëzimin Trupale, pranë qytetit të Nishit në Serbi, u ndoq nga presidentet e Serbisë dhe Bullgarisë dhe Azerbajxhanit. Serbia dhe vendet e tjera në Europën Qendrore dhe Juglindore tani do të jenë në gjendje të marrin gaz natyror direkt nga Azerbajxhani dhe rajoni i detit Kaspik nëpërmjet tubacionit të ri. Kjo zvoglon varësinë e këtyre vendeve nga importet e gazit nga Rusia, e cila po bën një luftë kundër Ukrainës. Tubacioni është 170 km i gjatë, 109 km prej të cilave janë në Serbi. Ai ka një kapacitet prej 1.8 miliard kub gaz në vit. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.